Polonia i kërkon Aleancës Euroatlantike të ndërmarrë hapa konkret për të zgjidhur krizën e migrantëve në kufijën e saj me Bielorusinë. Së bashku me Lituaninë dhe Letoninë, të treja vendet po shqyrtojnë të kërkojnë konsultime sipas nenit 4 të kartës së NATO-s. Këto shtete duan të tregojnë se për momentin po kërcënohet integriteti territorial, pavarësia politike dhe siguria e tyre. Agjensit e ndihmës paralajmërojnë për një krizë humanitare, pasi mijëra azil kërkues, shumë prej të cilëve nga Iraku dhe Siria, qëndrojnë në tendat e ngritura në kufi, në temperatura që janë nën zero. Ne nuk kemi ushqim, nuk kemi ujë, menduam se ishin 2 ditë, por u deshën 22 ditë, sollëm 2 shishe ujë, mund t'i mbarojmë në një ditë dhe nuk do të kemi më asgjë. Na ndodhin shumë gjëra, humbëm fuqin, ushqimin, tendën, çanta dhe qëndruam vetëm në pyll, natën, në temperatura minus 2 gradë. Televizioni shtetëror Bielorus transmetoi pamjet e kryqit të kuq Bielorus duke shpërndar ushqime dhe furnizime të kufizuara, kryesisht për gratë dhe fëmijët. Presidenti i Bielorusisë Aleksandr Lukashenko akuzohet se ka inkurajuar mijëra njerëz nga lindja mesme që të udhëtojnë drejt kufive të Evropës në shenjë hakmarrje ndaj sanksioneve të BE-s ndaj qeverisë së tij. Më shumë sanksione të Unionit do të bëhen me dije së shpejti, të cilat pritet të prekin për zyrtar Bielorus, agjensitë e udhëtimit dhe linjat ajrore që kanë ndihmuar në transportimin e emigrantëve në Bielorusi.